Shpesh këtu i ki 3-4 ora. E dush me shkru nona në qëto 3-4 ora. Okej. Filloja. Qështu? Jo, nuk është. A dy na foka i ki. Kush e ka, shkru në komenta, e në fund videos ta kallzoj qysh bëhet. E nëse është no, në A. Provoje, tani këshyme. Dy na foka i ki. Jo. Qysh bre jo? Jo. Një na foka i ki. Tani ta kallzoj. Është e lehtë. S'po do u e lehtë. E sheh në fund. Si bëni 2-4 ora ma lehtë, no? Edhe no, no. Rrëllë qëto, nështë s'është, po. Nuk është. A ta kallzoj tash, qysh është. Hajtë, mos ishte në gjitha. E ju që e keni mos harroni me shkru në komenta. Shkojnë që të rënuan që ta shkruaj ma mirë, okej? Wow! Nona, nona, nona. Të 3-4 orë. Ku për me letë. Shumë e lehtë. A më të se gjete? Në me bo like. Edhe follow.